Që ka një shkëputje sigurisht mes diasporës, nuk e din realitetin e përditshëm këtu, sidomos janë ca që mendojnë se Rama po e menaxhon Shqipërinë në mënyrë të shkëlqyer. Atëherë, e para, domethënë kjo është një kaos, domethënë këtu po kërkohet thjesht një e drejtë të realizohet një e drejtë teknikisht, sepse e drejta për të votuar e gjithkuq që është pjesë e diasporës është. E dyta, kur mendohet kjo vota e diasporës, mendohen gjithmonë njerëz të cilët kanë ikur shumë vite përpara, që ndoshta në një farë mënyre sigurisht që e ndjekin realitetin shqiptar ose ndjekin diçka kryesore nga Shqipëria, por që nuk janë le të themi shumë aktiv. Po kjo diaspora ka grupe të ndryshme, domethënë, qofshin këta, qofshin edhe të tjerë, siç mund të jenë edhe një person si unë apo dikush tjetër që është shkëputur nga diaspora, nga Shqipëria, rishtazi apo është shkëputur për marrëdhënie pune.